një ri që do kafshët nuk ka shansë mos vdoj njerëzit. Sepse dhimbësuria, vuajtja është njësoj, edhe për kafshën, ne jemi shpirtra, kështu që po mvrave një shpirt, nuk ka rëndësi se çfarë, edhe një milingon. Do me thonë, sa më shumë njof kafshët, aq më keq më vjen për njerëzit. Se ai njeri që është i keq, është sepse ai nuk ka dashuri brenda, ai duhet më shiruar. Normalisht një njeri që zdi, do me thonë, e shpreh vetveten me anë të dhunës, me anë të vrasjes, ai ka probleme i shkreti.